Udhërëfyesi Islam Kushti i pest i imanit Besimin në botën tjetër A i reti Besimin në botën tjetër A i retin E cila njëtë ndryshë si bota e përjetëshme Dhe dita gjukimit është njëra nga bazat edhe kushtet e imanit Kush mohon, ose përgënje shtron, a i retin edhe gjithshka që lidhet me ditën e gjukimit, ka bërë kufër të madhë edhe përpesoj nuk quhet besimtar, përveç se në rastet kur mohon do një detajnë të nga padia. Besimi në ditën e gjykimit i jep kuptim sprovës së besimit në këtë botë dhe plotson të gjitha kushtet e imanit. Gjithashtu, besimi në ditën e gjykimit e bën njeriu të kuptojë më mirë qëllimin e jetës duke e ndihmuar pozitivisht në përmirësimin e veprave të tij. Siç kemi përmendur më parë, krijesat nuk e erdhën vetvetiu dhe, dhe, dhe pa qëllim njerëzit edhe gjindët, pasi të kalojnë së provën e tyre në këtë botë, se kush do të besoj e kush jo, do të rinjallën edhe njerë tjetër pas vdekjes në ditën e gjukimit për të dhenë logari dhe për gjithë shka që kanë vepruar. Allahu i madhuruar në kuran thotë, Dhe ruaj unë asaj dite, ku ju do të ktheheni tek Allahu, kur qdo kujt do jepet ajo që ka vepruar, dhe, dhe as kujt nuk do t'i bëhet pa drejtsi. El Bekare 281. Në një jetë tjetër, a i thotë, Ajo është dita në të cilën, do të të bojnë të gjithë njerëzit dhe ajo është dita e dëshmuar, hud 103. Bota hajretit ndodhet në tre etapa, të cilat mund t'i quajmë më dryshe si stacione kur një riu pa tjetër do t'kaloj deri në qëndrimin e ti përfundimtar. Stacioni par, varri bota e ndërmjetme e berzaut. A i reti për një riu në filon me vdekin e ti, jeta e varit quhet berza. Jeta e berzaut vërdon deri sa të bëhet kiameti, shkatrimi i botës. Allahu në kuran thot, pas vdekjes të tyre, do të ketë një kohë, ndërsa berza, deri në ditën kur do të rinjallen, el mu minun një qindë. I dërguari Allahu te lej salatu wa salam ka thënë: "Varri është banesa e parë nga vend qëndrime të ajretit. Nëse shpëtohen prej ti, çdo gjë më pas do të jetë lehtë, e nëse nuk shpëtohen prej ti, çdo gjë më pas do të jetë vështirë." Varri është më i frikshëm se çdo pamje që kam parë në këtë botë. Transmetuan Tirmidhiu dhe Ibn Majah. Pasi të varroset njeriu do t'i kthehet shpirti në varr, për aqë sa i të përjetoj pëjtit të varit, pas taj shpirti ti në gjithet në qjel. Në varë ati do t'i vinë dy engje që quen munker dhe në të cilën do t'a ulin e do t'a pëjesin. Kush është zoti ytë? Cila është feja jote? Kush është profeti ytë? Yt? A të që është besimtar, Allah do t'a fërsoj me fjallën e qëndrueshme, dhe i do të thotë. Zoti imë, është Allahu. Feja im është Islami. Dhe profeti im është Muhamedi alayhi salatu wassalam. Allahu në Kur'an thotë: Allahu i forcon besimtarët me fjalët të qëndrueshme në këtë botë dhe në botën tjetër. Kurse keqbërësit i shpije në humbje. Ibrahim 27 Në varë besimtari do t'i hapet një derë për nga gjeneti, prese cilës do t'vinë fladë freskues edhe erëra të kënshme. A ti do t'i jepet mundësia brënda varit të shodë deri aty, ku i shkon shikimi si të ishte jashtë ti. A ty do t'i vinë një burë me fytur të bukur, me erë të kënshme edhe robat të mire të cilët do t'i thotë. Ku shi e ti? Fytyra jote, duke që vjen me lajme të mira. Dhe a i thot, unë jam punë e jote e mirë. Atëherë besintari shpret duke u lutur. O zoti him, bëj e kia metin sa më parë që të provoj mirësitë e përjeqme. Në ato momente, me leke do t'i thonë, fli, ashtu si që fle dhëndri i ri, të cilin nuk mund të azjoj vetë se personi më i dashur nga familja e ti. Nga ty do të mund të shikoj shtëpina vetë në gjenet, më njëse më brëmje, të të rinjallë, Allahu. Ndërsa jo besimtari dhe hipokriti, kafiri dhe munafiku do të thonë, a, ah, a, ah, nuk e di, nuk e di, a i nuk do të mund të përgjigjet. Atëherë do t'i hapet një derë nga zjarri i xhenemit, prej së cilës do të vinë nxehtësia dhe do t'i ngushtohet varri aq sa brinjë të hyjnë te njëra tjetra. Aty do të vi një burë me fytyrë të shëmtuar, me roba të këshia, një erë të nëveriqme, të cilët do thot, t'i thotë, kush jetë ti? Fytyra jo të më duke që si e lëjme të këshia të shëmtuara dhe a i do t'i përgjigjet, unë jam punë e jo dhe keqë. Atëher jo besimtar i shpre duke u lutur, o oh, zoti im, më se bëj kja metin. Në ato momente, do të filloj të dënohet edhe do të goditet me një qekit shprehekuri. Aqë forë sa që klistëmën e ti do t'a dëgjojnë të gjitha kryesat përreth përveç njerëzve dhe gjindëve. Nga aty, do të shikoj vendin e ti në zjarë, më ngjesë e mbrëmje, deri sa të rinjallë Allahu. Denimi varit nuk lidhet vetë me qështjet e besimit, por edhe me mëkatet e më dha. Në një hadith profetik i dërguarja Allahut, Alehi Salatu wa Selem në tregon se, kura i kështë e kaluar pranë dy varëve. Allahu ja kishë bërë të mundur të dëgjohën të dënimin e dy personave të varausur aty. Njeri për shkak të thashe themeve dhe tjetri për shkak se nuk kujdesej për të ruajtur veten nga papas e urines. Kjo të regon se njeri në varë mund të dënohet edhe për gjunahet më dha për të lecuar dhe kuptuar besimin në jetën e varit, Allahu i gjithë dhe i urë të kryoj një të përjetoj ëndrat. Gjdo kush që ditët kur dhe di se si i vdekuri, do të ullet ndenjur, do të pyetet edhe më pas në varsi të përgjigjeve do të përjetoj kënajtësi ose dënim. Kur një është në gjumë, shpirti i ti, del nga trupi dhe një gjithet lartë, në gjuma e shë ndra të ndryshme, ku djenë për të mira ose të këqia. Mati dhe dhimbjet vërteta. Të gjitha këto, a i ndjenë në përmjet ndras, duke shenë njasht faktorit kohë. Në ndër një riu mund të dhëtoj nga një vënd në tjetrin, brënda një kohë të konsiderueshme që edhe mund të duke të gjatë, mirë po, në të vërtetë ndra me gjatë një riu të nuk zjatë më shumë se disa sekonda. Pra, njeriu në gjumë nuk është i gjallë plotësisht sepse shpirti ka dalë përkohësisht edhe nga ana tjetër. Nuk është as i vdekur plotësisht sepse shpirti do i kura i të zjojt, ndërko, t'i kthehet kur ai të zgjohet. Ndërkohë, truri i tij funksionon edhe njeriu ndërron. E një gjë gjëndodhë me njeriu në jetën e berzahut deri në ditën e gjukimit, pra jetëa e ti në vari përket botës e fshetë, gajbit të cilët e besojmë dhe pse përmban një mister, ashtu si që përmban një mister e më vete, andrat, shpirtjet e tjerë. Shënim Si doj që të ndodh me njeri unë kur të vdes, a i do të përjetoj jetën e berzaut. Nëse të vdekur në varosin, ose e djegin dhe bëjni, ose e hedhë në deta Apo u shenë gërsirat në përdugina, Ati do t'i vinë me lekët për t'a pyetur ku do qofta i për Allahun, gjithë <gjutoj> gjë është e letë. Pyetje, që dita e gjukimin të dhe qëfar do bje ka besimi në të? Nësa e tapa ndahet bota a i retit dhe cila është banesa e pare a i retit, cilët janë dy me lekët që do e pyesi njeri unë në varë dhe qëfar pyetje do t'i bëjnë ati, si do t'jetë përjetimi i ti që do t'përgjijet pyetjeve me suksesë si do tjetë përjetimi i ati që do të mund të përgjigjet pyetjeve të varit. A do dënojt njëri ju në var, edhe për mëkatet të më dha? Cili shembu në jetën e kësaj bote, na ndimon të kuptojmë edhe të besojmë jetën e varit. A do t'a përjetojmë jetën e varit të gjithë të vdekuri që nuk janë varosur në dhe? Stacioni 2. Fusha e Arasatit në ditën e gjukimit. Pas të vinë fundi kësaj i botët për koshme, Allahu i plotë fuqishëm urderon t'i i fryet surit. Suri është një bri, formën edhe pamin e të cilit, e di vetëm Allahu. manlahu. Me leku israfil, i srafil, do t'i fry surit sa po t'mar urder nga Allahu, dhe me njerë, sa hape mbjullë syt, do t'bëhet kia meti. Pas i bota dhe gjithka brënda, Allah urderon sërish i srafilin të fry surit edhe kryesa do të rinjallën. Allah në kuran thot. Kur do të fryet surit, do të vdesin të gjithë ata që gjende në qie i dhe në tokë përveç atyre që do Allah. Pastaj do të fryet për të dytën herë në sur dhe ata për një herë do të njallën e do të presin. E zumer 68. Në një verset tjetër a i thot, A nuk me ndojnë ata, se do të rinjallën në një ditë të madhe, ditën kur të gjithë njerëzit do të dalin para zotit të botëve, el mutafifin të 4-6. Kur tja be kja meti, qëli kriset edhe shpërthen, djeli mbështilet edhe rësohet, yjet për hapen e shka për derdhen, toka do të rafshohet, do të nxjerrë çfarë ka brenda saj dhe do të çlirohet. Malet zhduken duke u bërë pluhur në ajër. Detet përzihen dhe vlojnë si zjarri i flakëruar. Dhe shtrejnë vetë shtrejnëta lihen vetëm të mpabari Dhe gërsirat mblidhen e të bojnë të gjitha pashk Shpirtra do të futën në trupa Ndërsa trupat do të grupohen me njëri tjetrin si pas punve që kam bërë në dynja. E miri me të mirin, e ligu me të ligun. Gjahenemi do të ndizet edhe më fort, ndërsa gjaheneti do të afrohet. A të ditë njëri u e di se qëfar ka punuar dhe qëfar ka lëmë prapa pa bërë. Për të treguar rëndësinë dhe madhështinë kësaj dite, Allahu i lartësuar e ka emërtuar në Kur'an me emra të ndryshëm. Ajo është dita e vdekjes së përgjithshme, e më pas ringjalljes, dita e ndodhisë dhe e krismës së madhe. Ajo është dita e tërmetit, e dridhjes së madhe dhe e logaris, Ajo është dita e takimit, dita e përjetësisë dhe e sprovimit. Ajo është dita e kiametit, dita e pendimit dhe e pikëllimit. Ajo është dita e vajtimit, dita e gjykimit dhe shpërblimit. A jetët kuranore dhe a ditët profetike na në përshkruajnë rinjallin e njerëzve ditën e gjykimit pasi ti e të fryur surit hera e parë e pasi të bëhet kja A të ditë njerëzit të dalin nga varet e tyre si kur të ishin karkaleca, të shpërndar për t'u paracitur të, të thirësi, të nzituar e të friksuar. Nuk do të kenë me vete që e finet me të cilën u varosën, por do të rinjallën këmbës bathur, të zhveshur e të pa bërë synet. Njerëzit do të shikojnë njëri tjetrin, pasi qështja është më e vështirë se sa ajo që mund të mendojnë gjdo njëri do tjeti zëm me qështjen e ti. Djeli do të afrojë të ashtë sa lërgësia me sti dhe kryesave, është një milje dhe njerëzi do të zhyte në djerë si pas punëve që kanë bërë. Allahu do t'i të boj të paret edhe të fundit në një tokë të bardhë si të ishte pashkelur. Me leke do të zbresin e do të qëndrojnë radhë radhë Gjahenemi do të cilet aty, njëri ju do të rikujtojt, ndërsa jo besintarit e mëkatarit nuk do të vlejnë më rikujtimi. Shumë nga njerëzit do dëshirojnë të qojnë me njëherë në zjarë në mënyrë që punët e tyre të, të, të shëmtuara të mos paracit e më parat plot fuqishmit, të madhërishmit. Allahu lartësuar në kuran thotë, A të ditë njëriu do të ikë nga i volaj, nga e oma dhe nga e jati, nga e shoqja dhe nga fëmijet e vetë, a të ditë se cili njëri i mjafton që ështja e vetë, a beset 34-37, në një ajet tjetër a i thot, a të ditë njëriu do të thot ku të ikë, a s'kund, s'ka s'tre, a të ditë strea është të këzoti ytë, atë ditë, njeri u do të vjetë në djeni për veprat që ka bërë dhe për ato që ka lënë pa bërë. Elkia me dhjetë trembëdhjet. Pyetje. Cili është stacioni i dytë dhe qëfar është suri? Kush i frunë surit dhe qëfar do të ndodhë më pasë? Pse do t'i furet surit për herë të dytë? trego në form të përmbledhur në dodhin e kiametit. Trego situatën e njerëzve kur do të rinjallën nga varet ditën e gjukimit. Pse ka shumë emre ditën e gjukimit? Për disa për tyre. Logaria e ditës e gjukimit Paracitja e veprave Vendi ku do të grumbullohen të gjithë njerëzit, ditën e gjukimit quhet arasatë. Arasat do të thot vendi gjërë dhe i hapur. Quet kështu, sepse toka nuk do të ketë më trajten e tanishme, por do të shëshohet e do të ketë një hapsirë gjigande. Të gjithë njerëzit janë të tubuar buar për a zotit plët fuqishëm. Allahu do të flasë robërve të ti, se cili në veçan ti, pa ndërmjëtësimin e askujt. Njerëzit do të thiren me emrat e tyre dhe të babalarve të tyre gjdo lëvizje do të pushoj, një frike lahtashme do të sundoj, ndërsa zemrët janë të mbushra plëtë merë dhe frik. Njëri u shikon djata se majtës, por nuk do të shogjë tjetër veç veprave të ti. E kur të edhë shikimin për balë, shikon zjarin e gjahenemit që flakëronë. Allahu do t'ja përmend besimtarit edhe do t'ja përreqis të gjitha veprat e ti, Besimtari do t'i prenoj dhe do t'miretoj gjë. Nëse ka më kate me sti dhe Allahut edhe askush nuk di gjë për to, atërë Zoti Mëshiru es do t'ja falj e do t'ja mbuloj ashtu si që mbulon në dunja. E qoftë se janë më kate të shfaqyra, atërë ato do t'je në dorë të Allahut për t'ja faljur ose për t'a dënuar për to. Ndërsa nëse veprat e besimtarve, janë më kate që u kanë siel pa drejtësi të tjerve, duke o hyrë atyre në hak. Atëherë, gjdo njëri që ka më katuar do të marë haku në ti. A të ditë shpagimin nuk bëhet me pasuri, por me veprat e njëriut, zulum qari do t'jap veprat e mira ati që është bërë pa drejtësi për të ashtlyra në masën që i takonë. Nëse të mirat i mbarojnë para se të ketë larë dhe tyrimet, atëherë, zullum qari do t'i hidhen të ligat e tjetrit, deri sa gjdo njeri të marë hakun e ti. Përsa i përket kafirit edhe munafikut, edhe atyre do t'u shfaqen të gjithë veprat, punët e liga, ata do t'i mohojnë, për zot i fuqiplot si e dëshmi kunder tyre. Allahu në kuran thotë, Sot, ne do t'u vullosim atyre gojët e do të na flasin duart e tyre dhe do të shmojnë këmbët e tyre për atë që kanë bërë. Yasin 65. Besimtari do të marrë librin apo regjistrin ku janë shënuar veprat e tij nga e djatha. Kjo gjë tregon për shqetësimin e tij. Kurse kafiri dhe munafiku do të marrin librat e vete nga e majta ose pas shpine. Kjo gjë tregon për shkatrimin edhe dënimin e tyre. Allahu në kuran thot, a të cilit do t'jepet libri ti në dorën e djathët, do t'a ketë lehtë logarin edhe do t'kthet gëzuar të të afrmit e ti. Kurse a të cili do t'jepet libri i ti pas shpinës, do të lutet për të vdekur dhe në zjarë do të digjet. El Inshikak 7.12 Vendosja e peshoreve Për çdo njeri pasi të paraqiten veprat e tij, Allah i lartësuar urdhëron engjë të vendosin peshoret ku do të peshojnë punët e tij. Çdo njeri ka peshorën e vet. Allah i mëdhëruar në Kur'an thot: "Dhe në ditën e Kiametit, ne do të vendosim peshore të sakta e askush nuk do të pësoj asnjë padrejtësi. Ne do të sjellim për gjykim çdo veprë qoftë kjo edhe sa pesha një kokre sinapi. Ne jemi të mjaftu e shumë për logaritje, e NBA 27. Umeti parë që do të filloj logarin është umeti Muhammedit a.s. Pastaj, fillojnë me rath popujt e tjerë. Allahu do të kërkoj logaritë gjithë njerëzve në të njëtën një kohë. Maksimumi i dhënjes së llogarisë për larjen e të gjithë detyrimeve do të zgjas 50000 vjet. Haudi, burimi i të dërguarit të Allahut. Në transmetime të ndryshme, profeti Muhammed alayhi salatu wa salam ka lajmëruar se Allahu për nder të tij i ka dhuruar një burim të posaçëm ditën e gjykimit. Ky burim quhet Haud. Kusht doj që a rinë aty, do të pi i prej ti dhe nuk do të ketë etje më kur. Ndërsa ta njëres që kanë devijuar nga kurani dhe tradita profetike, nuk do të lejohen të afrohen aty. Shefati Me fjaren shefat, kuptojmë dërmjetësimin e profetve dhe njërzve të mirë tek Allahu ditën e gjykimit për shpëtimin e njërzve shefati në nënkupton dhe procesin e amnistis që e pa lau për më katar të ndryshën, pasi të jetë bërë në dërmjëtësimi. Njëri u i parë që do jepet të jepet leje të bëjë shefat është profeti Muhammed a.s. Shefati i ti do të jetë më i madhi. Shefati i parë do të bëjët para se të jepet logarie. Njerëzit për të shpotuar nga sikleti atyre momenteve të vështira, pasi të rinjallën nga varet e tyre, të të bohen në fushën e ma shërit, grumbullimit. Do të u kërkojnë profetve të më që të ndërmjetësojnë të këzoti plot fuqishëm, qaj, që a i të alehtësoj si kletin e madhë që po përjetojnë. Leje do t'i jepet vetëm profetit Muhammed Alehi Selatu wa Selam, të cilit pasi të kërkojnë ndërmjetësimin, Allahu do t'ja pranoj atë. Kjo është ndërmjetësimi i parë. Pas kësaj, I dërguar i Allahut Muhammed i lej salatu wa salam do të bëj shëfat për mëkatarët e ummetit të tij. Për nxjerrjen e gjunaqtarëve që janë duke dënuar përkohësisht në zjarre dhe për banorët e xhenetit që të përfitojnë grada më të larta në të. Pasti do të bëjnë shëfat profetët e tjerë dhe njerëzit e mirë. Salihinët. Shëfat do të bëjnë edhe engjit për njerëzit të ndryshëm. Shëfat do të bëjnë edhe engjëjt për njerëz të ndryshëm. Pasi të kanë mbaruar krijesat që do të kenë leje të bëjnë shefat ditën e gjykimit, Zoti plotfuqishëm do të bëj amnistinë fundit duke thënë: Kam mbetur tashmë shefati im. Pas kësaj Allah i madhëruar në zjerë nga zjarë i gjenemit, gjdo njeri që ka pasur në zemën e ti qoftë edhe një grimë të zbesimi. Shënim, Të gjithë që lidhen me ditën e gjykimit, si peshore, haudi, shefati e tjerë, janë të vërteta dhe reale. Ato nuk janë në kuptime të qëllimeve të ndryshme, as alegori. Për këtë arsye nuk lejohet të komentohen me kuptim alegorik, por duhem besuar në kuptimin e mirëfillt që tregojnë. Pyetje. Çfarë do thotë Arasat? Si do të thiren edhe si do të flasë Allahu robërve të ti, kur t'japin logari? Qëfar do të bëhet me mëkatet që i di vetëm Allahu dhe me mëkatet që janë bërë të hapura? Qëfar do të bëhet me njëriun që u ka bërë pa drejtsin njerëzve të tjerë? Qëfar do të ndodhë me kafirin edhe munafikun, kur të shfaqen dhe për të tyre? Qëfar janë peshoret edhe cili u metë do t'kalojë logarin më parë? Sa do t'jetë koha maksimali, për të dhënë në logari në ditën e gjukimit. Qëfar është Ahudi? Qëfar kuptoj me fjallën shefat? Kur do tjetë njëri u i parë që do tjepe t'i leje të bëj shefatë dhe cilët janë lojit e shefatit? Qëfar që ndrimi duhet të mbaj muslimani ndaj i gjërave që lidhen me ditën e gjukimit? Ura e siratit Pas logaris në fushën e arasatit, Njerëzit do drejtohen për tek ura e Siratit, e cila është vendosur mbi zjarrin e Xhehenemit. Të mirët do të kalojnë, kurse të ligjt do të shkasin në do të bien brenda. Kur të kalojnë njerëzit mbi ur, ajo do të jetë pajisur me mjete shpuese. Ganja, si dhe me ngjen të cilët mbërthejnë dhe mrrëmbejnë njerëzit djathtas e majtas. Njerëzit do të kalojnë si për urës, si pas punve që kanë bërë. Dikush kalon si vetëtima, dikush si era që frynë, dikush si kali i shtruar në kalërim, dikush me vrap, dikush duke ecur, dikush këmba dorës, e dikush duke u zvaritur. Kurse banorët të përhershën në zjarë, bie mbrënda dhe nuk do të vdesin, e as do të shioj njetën për shkak të dënimit ndërsa disa të tjerë për mëkate që kanë bërë do të merren, do të futen brenda e do dënohen duke u djegur derisa të bëhen qymyr. Njerëzva të ditë, kur shikojnë urën e Siratit dhe poshtë saj e rrësirën e Xhehenemit, kur të ndjenjë të dëgjojnë afshin e dhe zërin e zjarrit flakërues, zemrat do të çrregullohen. Këmbët do të lëkunden dhe një frikë lahtarshme do t'i kaplojë. Allah i madhuruar në kuran thot. Krimineli dëshiron si kur të kishte paguar dënimin asaj dite me bitë të ti, me gruan, me vëllane dhe me të afërmit e ti, të këtë cilët më vështete i edhe me krejt shka ka në tokë vetëm që të shpëtonte. El Marij, një mbëdhjet, gjështëm dhjet. Gjeneti, Gjenet që vendi që Allah kë kryuar enkas për shpërblimin e besimtarve. Gjeneti është me kate për larti dhe shkallët e ti quen dere gjatë. e gjenetit është shumë e madhe. Allahu në e përshkruan në kuran një hapsirë, sa hapsira e qieve dhe e tokës bashkë. Gjeneti mëj lartë dhe mëj mirë quhet gjeneti firdeusë. Ata që kanë bërë vepra të mira dhe që e kaluan urën e Siratit, Allahu do t'i fusë në kopshtet e Xhenetit ku rrjedhin lumej të, të shumtë. Ato kopshte që quhen kopshtet e Xhenetit e Adnit dhe do jen të jenë të përhershëm aty ku ndodhen. Zoti bujar dhe i mëshirshëm ka përgatitur në xhenet për robërit e tij të mirë, ato që syri nuk e ka parë, veshin nuk e ka dëgjuar dhe as mendja nuk e ka imaginuar. Allah i lartësuar në kuran dhe thot, ndërsa ata, që kam besuar dhe bërë vepra të mira, do t'je në kopshte të mrekulluesh të gjeneteve. Ata do t'kenë të zoti tyre qëfar të duan, kjo është dhurate madhe. E shura 22. Kurse robërit e sinqert të Allahut do ken të kenë mirësi të caktuara dhe fruta të ndryshme, e do të jenë të respektuar në kopshtet e lumturisë, në kolltu që përball njëri tjetrit. Aty do të shurbehen me gota të mbushura nga një burim i rrjedhshëm, me pije të bardhë dhe të shishëm për ata që do ta pinë. Prej saj, asë nuk do të trullosen edhe asë nuk do të dehen. Pra në tyre, do të kenë gra me shikin të ullur e sy të bukur, si kur të jenë ingji të paprekur. E se fat, e sa fat, 21-29. A të dit, fityret e disave, do të jenë të gëzuara të kënashvara për punët e bëra. Ato do të jenë në kopshtin e lartë, në të cilin nuk do të dëgjojnë fjalë boshe. Atje, ka një burim rrjedhës ujë dhe divanet të ngritura, ka kupa të vëna për të mbajtur në dorë dhe jasë të këtë rënditur si dhe shumë që të shtruar. El Gashia, 8.16 Kështu pra njerëzit në gjenet, do të kenë hyrit të cilat do t'jenë si gjevahire dhe diamante, bardoshe, që do t'kenë të kufizuar e qëndrimin vetëm në shtëpin e tyre. Ata nuk i prek dikush para tyre, as njerëzit edhe as gjindet, aty do të jepet verë me enë të mbyllura, pije që në fund i vjen era myshk. Në përbanese e kështjela të qeta të rahatshme, në gjanetit e larta të adnit, do t'jen të mbështetur në mbështetës e të gjelbra, e shtroje të bukura dhe mbishtretër të mbuluar me kadife të trasha. Robat e tyre jam prej mëndafshi. aty do të stolisën me bëzlyk të artë e margjend. Kur shën aty në vdes kur. Robat nuk i vjetërojen. Do t'jenë të mbështetur në mbështet se lidzova këtë? Do të shikojnë në fytyren e sundu e si t'i Robat e tyre do t'jenë prej mëndafshi. aty ty do stolisën me bëzlyk të artë e margjendë. Kushun aty nuk vdes kurrë, rrobat nuk i vjetrohen, rinia nuk i kalon, edhe do të ketë çfarë të dëshiroj pa mbarim në anshim. Do të shikojnë në fytyrën e sunduesit, bujarit dhe fytyrat e tyre do të zhndrin nga mirësitë shumta që përjetojnë. Ushqimi banorëve të xhanetit është i larmishëm, me fruta të shumta, shpërndtë majme rëshir të ëmbël, mjajt, qumësht e shumë llojit të tjera të panumërta. Për ngjasimin mes frutave dhe ushqimeve të xhenetit edhe frutave apo ushqimeve të kësaj bote është vetëm në emërtim. Mirësia më e lartë dhe më e madhe në xhenet është kënaqësia e përhershme e Zotit. Shikimi në të, dëgjimi i selamit dhe fjales të ti, si dhe preja e përheshme. Ushimi të gjenetit është i larmishëm, me vrutat të shumë të shpend të majmë, rëshirë të ëmbëllë, mjaltë, qumë është e shumë lojit të tjera të panumërta. Për njësimi mes frutave dhe ushimeve të gjenetit dhe frutave apo ushimeve të kësaj bote, është njësim vetëm në emërtim. Mirësia më e lartë dhe më e madhe në xhenet është kënaqësia e përhershme e Zotit. Shikimi në të, dëgjimi dhe selami i fjalës së tij, si dhe preja e përhershme në audiencë hyjnore. Pyetje: Çfarë është ura e Siratit? Si do të jetë gjendja e njerëzve kur të jenë para urës së Siratit? Përmend kategoritë e njerëzve kur të kalojnë mbi urë. Qfar është gjeneti? Qfar hapsire ka gjeneti dhe si quhen shkallët e ti? Qfar ka përgatitur Allahu në gjenet për ata që bëjnë dhe pra të mira? Përmën në form të përmledhur mirësi të banorve të gjenet. Gjahenemi Gjahenem quët vendi që Allahu ka kryuar enkas për dënimin e jo besimtarve. Ashtu si gjeneti, gjeneti ka një hapsir të për të madhe. A i është ndërtuar me kate që shkojnë për poshtë. Shkallët e gjahenemit që të zbresin në humneren e ti, quhen dere katë. Kafiret edhe munafikët që do të hidhe në zjarë, lënda djekse të cilet janë njerëzit edhe gurët. Ata e mbi këqyri në ingjë të reptet të ashpër që nuk kundështoj në laun për asgjë, por që bëjnë vetëm atë që u urderohet. Kur të hidhen brënda, dhe gjënë kërcitit e fuqishme të zjarit, flakët e të cilët shkrumbojnë gjithë Ata do të përjetojnë edhe dënimin në sekar, i cilin nuk le gjë pa djegur dhe sa herë që ri për të rihen, për sëri a i glabëron flakët e ti. A ju aprisha dhe u anëzin lëkurat. Në bikqyrësit e ti do t'je nëntë mbëdhjet zebanit nga engjit e zjarit, aty do të hanë nga pema e zekumit, prej se cilës do të mbushin barqet. Ajo jo bin nga fundi gjahenemit, frytet e të cilët, frytet e saj, janë si koka djajsh. Ky pra është ushqimi i më katarve, e cili vlonë në barqet e tyre, si katrani ose si ujë i valuar. Ndërsa për të pyrë, do të jepem prej një kroj të valjë, ushim tjetër zdo të kenë, përveç një barishteje me fera helmuese, e cila nuk jep fuqi e as largon urin. Aty s'do të mund të shijojnë freskin e pije të mira përveç ujit të vluar e kalbësir. Allah ka përgatitur për dënimin e tyre prang, zinxhir, zjarr flakërues edhe dënim të dhimbshëm. Fytyrat u janë rrësuar nga errësira e mëkateve pasi tu jenë pjekur mirë lëkurat, thrasin e bërtasin nga qoshet e gjenemit. O Zotë i ynë, nëndzir nga këtu se nuk këthehemi më më me kate. O Zotë i ynë, nëndzir nga këtu se nuk këthehemi më, më më me kate. Atyre do të thuet, nuk ka dalje për ju nga vendi poshtërimit, shporunje mos flisni ma, sepse po të dilni nga ty, të të këtheshit të ndalesat për sëri. Dhe ri humbin shpresat dhe në përngushticat e gjenemi të rëzohen e coptohen në shkallet e ti për poshtë. Aty do t'jen përherë dëshira që të vdesin, por nuk munden. Zjarë gjenemit është imbushur plot brenga e dhimbje Më e madhje është dhimbje e uretjes, zemrimit, dëbimit edhe largimit nga mëshira e Zotit Mirë për atër që e shiti të të shmuare në që Me të neveriqme në që e pret fundi pashmangëshme Shiti gjenemin për të fituar këtë dynja Gjeneti dhe gjenemi janë të kryuara nga Allahu shumë ko më parë dhe egzistojnë si kryesa reale. Nuk lejohet që tu jepen atyre kuptim alegorik. Njerëzit ashtu si të në dynja, ashtu do të rinjallën, do të japin logari me trupe dhe me shpirt, edhe përjetimin e gjenet edhe gjenem do të jetë me trupe edhe me shpirt në përjetësi. Në hadithet profetike është përmendur se banorët e xhenetit kur të futen në të, do të jenë në moshën 33 vjeçare, në gjatësinë e Ademit alayhis salam, i cili ka qenë 60 krah i lartë. Banorët e xhenetit nuk kanë një shqitje, nuk urinojnë, nuk kanë përshtymë dhe as rrjedh të hundëve. Pendimi Tauba të, të gjithë pendimet e sinqerta nga padrejtësit zulumet, mëkatet edhe besimet e kota i përfshin fjalat të ube. Njëri ju ka dy afate për të bërë të ube. Afati parë është para se të vishë pirti në fyt dhe afati dytë është para se djeli të lindë nga përëndimi. Profeti Muhammed a.s. ka thënë, Vërtet Allahu ja pranon të ube në robit e ti për sa si ka ardhur shpirti në fytë. Trasme tonë tjermi dhe ju. Në një ditë tjetër thot, kur do që pëndohet për para se djeli të linë nga përendimi, Allah do t'ja pranoj t'a u bena ti, trasmetoj i muslimi. Nëse dikush mund të pyes, pse faraonit në kohën e musajt nuk ju pranua pëndimi, pas ja i shfa që besimin pa i ardhur akoma shpirti në fyt, atër përgjigja shtë thjeshtë, para ardhjes së Muhamedit alayhi salatu wa salam, popujt e atëshëm, afatin e Tobes e kishin të lidhur me dënimin. Ndërsa me ardhin e profetit Muhammed alayhi salatu wa kur Allahu nuk çon më dënime të tilla, koha e Tobes është e lidhur me ardhin e shpirtit në fyt ose lindjen e diellit nga perëndimi. Shënim, mëkatet janë dy llojesh, gjunahet të mëdha dhe dhe gjunahet të vogla. Gjunahet të vogla s'ka nevoj për të ube, sepse ato mund të fshien sa her që bëm pun të mira. Kurse gjunahet të më dha ka nevoj për të ube të sinqertë. Gjunajtë më dha janë të gjitha të mënkate që shëriati islam I ka e mërtuar të tila, pashtu më katë të më dhaquen të gjitha gjunaet, për të cilat a jetet kurenore ose hadithet profetike, kërcënojnë hapur dhe nga tregojnë për lojin e dënimeve dhe ndëshkimeve ditë në gjukimit. Këtu futën edhe shkeljet ligjore për të cilat njëriu meriton masa ndëshkimore në këtë botë, si që është vjedhja, grabitja e të tjerë. Si të qoftë, besimtari mirë, është ai që kërkon falje nga Allahu për të gjitha mëkatet, të vogla apo të mëdha që ofshin. Kërkimi i faljes nga Allahu quhet ndryshe istighfar. Pyetje: Çfarë është Xhehenemi? Çfarë hapësire ka Xhehenemi dhe si quhen shkallët e tij? Cili është fati i kafirëve dhe munafikëve ditën e gjykimit dhe cila është lënda djegëse e zjarrit? përmënd në form të përmbledhur për jetimin e dënimit në gjehenem. Që quajmë im të ube? Cilët janë dy afatet e të ubes. Cili ka i qenë a fatit të ubes të popujt e më parshëm? Nësa lojën ndahen mëkatet edhe cilët si mëkate nuk kanë nevoj për të ube, cili është përkuvizimi i mëkateve të më dha.